Emaili është zyrtar. WhatsApp-i është diçka kur ti ke, për shumull, le temi, ke një kërkesë urgente edhe është një diçka pam-pam, diçka shumë e shpejt, shumë fast. Pra ti kërkon një përgjigje në 100 sekonde. Në raste të tilla, patjetër, sigurisht edhe në këtë formë mund ta konsiderosh, por prap thash për këto kërkesat që janë shumë të thjeshta, shumë simple, preferon që një kolegu apo një klienti të komunikosh me të në WhatsApp për të marrë një përgjigje shumë shpejt. Nuk e kam vetëm tek rasti juaj. Ma mirë kupto, do më kupto pak pjesën e pyetjes. Sa e përdorin në përditshmëri që ke dëgjuar që përdorin WhatsAppin dhe nuk dërgojnë emailin? Jo, emaili është ai që përdoret. Flasim zyrtarisht dhe të gjithë profesionistët përdorin emailin. Betet një komunikim verbal i shkruar. Emaili është aty gjithmonë, ti mund të rikthesh edhe nëse për momentin ke 2 apo 3 prioritete që janë shumë të rëndësishme, sigurisht do të rikthehesh. Dhe emaili mbetet diçka e shkruar në çdo moment. Është një profil, kush ka kërkuar diçka aty, sidomos kur bëhet fjalë nga punësi. Emaili është shumë i rëndësishëm. Po. Flasim marrëdhënie të ndryshme, e profesionale apo qoftë me një klient, emaili është shumë i rëndësishëm dhe emaili është ai që përdoret. Edhe më së shumti. Ndërsa komunikimet nëpërmjet WhatsAppit janë diçka që është, pra tash është diçka që nuk ka rëndësinë e duhur. Ti nëpërmjet WhatsAppit nuk dërgon dot as dokumenta që t'ia ta çosh. Unë kam takuar njerëz të cilët punojnë në kompani të mëdha edhe dërgojnë mesazhe në WhatsApp. Dhe vjen në një moment të caktuar kur mund të kenë edhe një problem brenda kompanisë dhe për këtë arsye ndodh ndonjëherë që i pyesin. Ka shumë avokatë që i pyesin edhe në një rast ndarje bashkëpunimi që i ke me email, i ke të dërguara me email dhe thonë jo, e kam në WhatsApp. Ai pra, ky është gabimi. Ky është gabimi që bëhet dhe që nuk duhet të ndodhë. Pra, ku flasim profesionalisht dhe jo vetëm, duhet gjithmonë të përdoret emaili. Përdorimi i një emaili është aja dhe është kryesore, si në dërgimin e dokumentacioneve të ndryshme, ashtu dhe të kërkesave zyrtare që ne bëjmë. Pra emaili nuk është diçka që ti sigurisht në momentin e aktuar do të jesh dhe miqësor, sepse do krijosh urat e komunikimit si me një klient ashtu dhe me një koleg, por që emaili është kryesor.